Ne jemi një vend që kemi 5.000 ndërtime të paligjshme. Sot. Mm-hmm. Pra këtu kemi një përplasje sociale. Pra këtu çarja sociale shumë e madhe. Në këtë, pra kemi ish-pronarët, të drejtën, ata që kanë pronën, që trashëguan pronën, kemi edhe këta që kanë zaptu pronën. Dhe përplasja këtu është fundamentale, pra kemi ndarë, është ndarë popullsia në dy pjesë. Dhe asnjëri nuk guxon që pragmatikisht për interes politik të le të themi, pozicionohet qartas në mbështetjet e njërit apo në mbështetjet e tjetrit. Të gjithë, për shkakun ti shikon, te Astiri shkojnë të gjithë. Edhe Partia Demokratike, e cila në fakt, sipas asaj analize që bën Beni, duhet të jetë pozicionuar në krau tjetër. Votoi Majtas në fakt. Votoi për të. Po Astiri do votojë Majtën. Është i përgjithë shtëpia. Gërdeci, fenomeni gërdecit është do të vazhdojë gjithkohon. Ky popull ka, më thënë, ka tregu këtë. Problemi është për të shkëputur nga çështja e pronës. Unë besoj se problemet kryesore që ka, le të themi, kontinuiteti i vazhdueshëm apo vendosja e status quo dhe pamundësia për ta ndryshuar status quo në Shqipëri, për momentin unë them i atribuohet dy gjërave. E para njëherë është çështja e sistemit që kemi. Okay. Pra, sistemi elektoral që ne kemi. Mund të ishte thyer sistemi nëse njerëzit do kishin zgjedhur të mos votonin për vazhdimsinë, po të votonin ndryshim. Shoko, të lutem se jeni në ekonomi. Shiko, po jo, jam dakord që sistemi ka qenë pengesë. Jo, nga prona, mos edhe ne i bjem në qafë edhe Partisë Demokratike kur themi kështu. Shikoj, për çështjen e pronës janë shkruar, janë bërë disa radhë centrik tek ne, se pronarët që kanë qenë në epiqendër të kësaj gjë, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 30 viteve? Një pjesë e pronarëve janë kompensuar, por nuk e kanë zgjidhur fatin e plot të pronës së tyre. Dhe jo, për shkak të ndarjeve të veçfisit dhe familjeve, problemeve të brendshme. Dhe kjo është, dhe çdo parti që pretendon se do të zgjidhë çështjen e pronës në Shqipëri, është hipokrite. Është e prirur të gënjej dhe mashtroj publikisht. Po të marr përsipër dikush të filloj ta zgjidhë. Nuk bëhet jo me një reformë drastike siç e pretendon, është utopi. Dgjoj. Po që ta përmendim tim, nëse do të shikojmë në optikën tim, ju vetë thoni, nëse ka 500.000 ndërtime, po. Nga momenti ti ke shkaktuar një traumë ekonomike, financiare, sociale. Janë, do të thënë 1 milion vetë këte, 1 milion gjysë këte, janë 1 milion këte. Pikërisht. Pra, do të thënë, unë prandaj po them. Tani, po që do ta mbaroj këtë të pronës, do të them vetëm kaq. Nyja Gordiane, Aleksandri Madh, Nyja Gordiane e zgjidh me thik, me kështu me shpatë, më fali, afuri. Pap dhe preu. E vetëm një formë se si zgjidhet kjo çështje e pronës, sepse nuk është problemi vetëm tek përplasja mekanike mes ish-pronarëve dhe zaptuesve. Ktu problemet më të mëdha janë me periudhën tranzitore të pronës në Shqipëri. Po. Pra aty është bërë masakra më e madhe. Pjesa tranzitore e pronës. Më kupton, pra dikush e ka marrë pa të drejtë, pastaj e ka marrë dikush tjetër i cili ka marrë me gjysmë të drejtë. Dhe për një pronë ti ke 3 pronar sot. Pra, domethënë çështja e periudhës tranzitore ka qenë problem i madh që kemi ne, dhe nuk është vetëm 7501-shi, pavarësisht se 7501-shi është thelbi. Po nuk mund të them diçka. Është krye problemi. Është krye problemi. Shikone. Të cilën nuk e adreson, nuk i qaset askush që ta. Ju e dini se do vazhdoj analizën politike, po vazhdoj. Ne do të kthehemi. Ke pronën se do ishte në Shqipëri, ju e dini që ka një nga specialistët më të mirë të kshu ka referuar. Realisht, problemet si prona nuk sjidhen me prerjen e Nyjës Gordiane. Sjidhen jo kollaj, absolutisht, se janë 9.000 të vdekur. Dhe është një nga tragjedit më të mëdhaja të Shqipërisë. Ka shkuar 9.000? Po. Sepse unë e kam lënë te 6500 shifrën para disa vitesh që e ndiqa. 9000. Gati 9000. Mbas nuk jam i sigurt, po kanë kaluar ato që pretendohet për komunizmin. Dhe kjo është e sigurt. Po. Ka qasje alternative, që është ajo që tham në fillim të emisionit, për ndarjen territoriale. A mendimi kujdesshëm i saj, ju e dini, Shqipëria në gati 30% ose 40% territorit saj është e pabanueshme. Dhe realisht shteti me potencën e vetë dhe me maksimalizimin e mandateve të dy palëve mund të zgjidhë një qasje tjetër për zonat që nuk i shfrytëzojnë pronat më.